Mirëmëngjesi, un jam Lule Sefa, jam e ftuar sot të shef krenari. Do të gatuajmë së bashku një recetë me krakaleca, pas sigles. Ja, pra të dashur miq, ka ardhur momenti për të gatuar së bashku me zonjën Lule, me është një kuzhiniere e së ardhmes, ajo ka pak vite që është në tretë dhe e falenderoj shumë që gjeti mundësinë që erdhe këtu. Mëngjes, Lule. Mëngjes, zotë shefe Krenari. Mëngjes. Si ke qenë? Mirë, faleminderit. Si jeni? Shtojmë punët? Hajt më mirë, si kuzhiniere, fillestare kuzhiniere. Mirë është, punojmë në një kuzhinë dikun dhe profesioni im është të bëjmë kuzhinjere. Bëjmë kuzhinjere. Po, sepse nga që me pëlqen shumë të gatuaj. Atëherë ju, Lule, keni tre fëmijë dhe më that para se të vim në kamerë, më that që pasioni im lindi duke gatuar fëmijëve. Po, duke gatuar fëmijëve dhe pse mos e bëjmë dhon dedikum, me gatuaj diçka më tepër. Dhe tani për momentin punojmë në një restorant që jam kuzhinjere. Më bëhet qejf. Atëherë që do në gatuar nësot, t'ja shpërgjim të rishëgut që keni në tavolinën tuaj. Edhe kaloni tu, që është momenti për të gatuar. Unë po ndez zjarrin. Që do gatuar është, Lule? Ne do gatuim një makarona. Makaronët me karkaleca edhe perime. Makarona orikete me? Oriketi me karkaleca të jetë edhe perime. Atëre, Lule, unë e di që ti ke emocione. Po do të gërtasë është pak, do të gërtasë, do të ngresh pak më shumë zërën, se me zitë të gjithë dhe unë, do të thua ta në kamerëve të rishkusi që më në ndihë në të momente. Po. Atëre, Lule, sërë është do gjithë që ti do gërtuash, jepi, Lule, po a për të? Po, do mushim të njërën dhe me ujë. Po, si që mbusha. Po, pasë do marim kërkalecin. Po. Do të shirojmë. Masë të shërëm kërkalecin. Po, lidhën nga të gjitha. Po, si edhe një pjash që të edhe shkërkalecin, të shplash. Në tasë. Masë e shërëm kërkalecin mirë, e pastroj. Po. Edhe e hedhim në një pjatë, kur e shplajmë mirë. Shumë i një që edhe bishtat, që të takemi. Ja, pra, da shumë mirë, Lule e ka më kollaj të gatuaj, si sa të flasi. Shumë mirë, Lule. E që në të gjithë pa pastërtit. Po, pas kjo, pastrohet mirë fërësorë, se... Ja, pra, si që shifri. Ka shumë kolegë ta në guzhinjes që e kanë të, dhe më thëmë, të problem dhe më të flasi dhe të gatuaj në Lule. Po, pa tjetër, se... E shë emocionë. E emocioni... Si për hërtë parë në televizion, bëndë punë të veta. Pa me rakë, po atë pjesë e zëvënësoj ju, e thonë që ju morë të kurajë, pasi kur të fëtojë herë tjetër, do të keni më të kovajtë. Falim dhe jetë. E ndërë që vjetë të angazhime. Falim dhe jetë që... Në restorante ku punoni, që është si më shumë peshkë, mishin, do më thëmë perime, si është, Lule? Faktë të që gjitha, që kërkoj klienti, jemi të mirë pritur. Ju i plëconi që do dhe dëshirë që klienti ka? Po, po. Në bëhet qefi. Ja, pa e ndikim Lule. Në propozimin e saj. Atërë, ne po hafim ujë. Maksimum, të gjerë, zjarë. Që të fillem zjema pasit makarona të rikete i kemi në mija të fort gruri. Më përqen e e që ti ke zhjithë, do në spec, kungu, kërpudha, ke dhe kakaletet tjetër, ke kakaletet tjetër. Në konsumujmë se në anën tjetër është rej, është bora, është romina, dhe kanë dëshirë shumë të konsumujmë të makaronë të mërë përmushme që ju përbone. Edhe për të rishkuzin dhe për pjesën tjetër të bezdeshit tonë. Pa tjetër. Të trejive tonë që kemi në pjesën tjetër. Një falemderoj shumë që më latë kohën televizive. Falemderoj, Shef Krenari. Lule, si një zdita jote, e një guzhinjere që ti i plëcon dëshirat klientit,
si vizita dhe shkon në treg, shef nej, ne për shumë të tregu markata, për shumë për shef nej perimet dhe çantë ose të stine, se këtoj që gatuan. Të pëlqen? Të pëlqen dhe mund të zjedhësh produktet dhe ti të gatuash? Po, unë... Ditën time është në grim në mëngjes, për shumë bëj, dalë në pazar, në treg, shikoj, perimet, perimet, që me duhen, që... Edhe ato mund t'i blej dhe mund t'i shkoj dhe t'i gatuj edhe në shtëpi dhe në restorantin që unë punoj. Veqe, atre lu, heqe pëshie e thika, unë bët shplej këto. Ja si shplej. Ka kaleca, ti fillo me prerin e... Ja pa përshkajm kakalecat për gjithë ju miq. Kemi kakaleca të egrën. Ja pra. Vazhdo, prej lulja si shpitatë, vazhdo prej kubiket voglja. Ndërko, në të transmitim dhije që të reshku dhe e kuptojnë që edhe emocionet bëjmë vetëm. Ate, dashu miq, po marë një tas dhe me kujdes sa lulla prej këto lulla i që emocionet sigur unë jam zënësi jot fëmija jot dhe ti prit pa emocion i marë gjithë kakalecet i fshi mirë pas janë kakalecet të mërë këllushë. Jemi ku fillo me gjitha luna dhe unë i thaj kakalecet nga uj dhe ti jetë pak vaj dhe piper të zi. Si me ndonë? Po, pa tjetë, dhe ti marinoj mi qik me piper dhe... Po, ngërthit pak luna. Si? Ngërthit pak se me zi... Ata e din që ti ke emocione dhe shera par. Dhe gjithë të rishikusit. Ake, piper në zi. Ja, vërda shumë, shikone pra. Vajnë e ujët. Jave, një majonim. Jave, si që kemi, piper të zi, vaj u dhiri, ndërko dhe lulja po vonë në kubike perimet. Ndërko, në ka zirë dhe ujë, i dhe kripën dhe i dhe makaronet. I dhe pa krip lulja. Shto dhe makaronat tashme. Ile ashtu si që ke gjithë me jetë. Atër, në shpikur Lulja që ke përë dhe tashme në këtë momente? Sa kemi vendosër ujtin duke zirë ujtin. Po? Sa është duke zirë, sa zirë ujtin e morëm prej me kubike kunguin, svecin. Shiruam edhe kakalecin, e marinuam me vaj dhe me piper. Sa po të zinë makaronat, ne po hjodhën e tigan. Dhe dhe ka vërdisit. Ti ka vërdisit. Atërë, marru dhe punë në pullën dhe avash avash. Ja pra, dashu mish ishte një... Avash avash, marru dhe në kërpullën. Dashu mish, jeni duke në ndihë në këto momente, në të transmitim të drejt për drejt, si që shikoni që Lulla ka pak emocione. Lulla është një muzhinjere e mrekullueshme. Ju them që të merrni po qiroja dhe bishtat, putja të përbishtit. Lulla ka pak emocione, po mori kurajon dhe thyu të gjitha tabut dhe doli këtu me ne drejt për së drejti. Por që dhe një shumë dhe për gjitha ju që jeni keni dëshirë të dilni këtu me mua dhe të tregoni recetat tuaj të duke i kombinuar së bashku, ne do të bëjmë gjëra shumë të bukura për gjithë njerëzit që na ndiqin nëpërmjet ekranit dhe në YouTube këtu në MCN. Përndaj që ndrurë në shoqërinë tonë, ne ndihim randë në punës, kemi tëftuare pasere, në anë të përmë dhe ndërshimi gjërët të ndryshme, guzhinë mos e bëjmë rutinë, të gatuem e gjërët shqiptare, të gatuem të njëmëm fermerin tonë, bëjpun tonë, kjo është qëllimi jonë, të jemi të njëmëm zëgjirin ekonomikë, që ndrurë në mëne, Lulla, unë përflasë të qitë më shumë se Lulla, se Lulla nuk ka eksperiencë televizive, dhe qefi Lulla. Lulla ka qëruar kakalecin, e kemi marinuar kakalecin me piper të zi, pas e kemi shplar.
kemi me anë të kartë opicili kemi eqër ujë dhe kemi edhe vaj u lirë për përtezi e mi duke lëmë. Në fillim fare, vunë vendosim të nxerën me ujë për të marrë valë, ndërkohë lulja preu kubike, preu kumullin, preu specin, preu kërpudhën, dhe tashmë i ka të gjitha mise më plazin e ka gati, dhe dhe për gatini. Atër, bëdhe të lule që të kemi. Ta bëndë dhe të Ta bëndë dhe të. Pasi rejë është prezentu si me borën që është në pjesën tjetër, dhe me jominën dhe shpa klupse i rejë. Dhe i përqenë të kërpullat. Atër, e ka rejë të të mbrapa. Atër, lule, një zjarën, ja ke kartë për cedën për lule. Ska u dhe. Ate e ndizë zjarën lulla. Shtype. Shtype lulla. Ate e kete ndere të këtu që e vumë në këto mënyrë që për asyje që kamerë ta fokusoj. Zdo dhe prinë që këtë. Kalo ande. Përdo vare e olinit. Dhe fjedoj i di gjërat hapasam. Ndodhe zonja Lula. Pa, në të edhe. Kuzhinjere Lula. Idhë kungu në fidhim, speca, pastaj kakalecin dhe kërpullat. Emocionet bëjnë vete Lula. Gërtit Lula nuk... Gjdo gjërë që ti thua, di gjohet. Edhe thotë pse, thotë... Moskijin fare emocionet, nuk kam bua si gjërë Lula. Ati esh, jetë duke darë për shifin të ati, tregojsh njerëzve. Që ne të gatuam një shka ndryshë. Idete tua dhe idete mija t'i bashkujmë se bashku dhe ne të nëzirë gjyra sa më të bugar për të reshiku si ta. Pa, për te, kështë të rëshë shenë frenari, po... Edhe emocionit bëjnë të vetën. Dhe emocionit bëjnë të vetën. Po për shumë, më spisë për rësarën, në kalamajt e tu qatë dhe qaj gatuam në shpinë të ndë, nëse aty nuk të keshë emocionit, klasës për fmit e tu, pasi ti ke tre fmi. Po. Ndërkohë dhe gatuam dhe flasë. Po, unë gatuaj fëmijët e mi, unë gatuaj peshkun, gatuaj kakalecin, gatuaj mishin e viqit. Jepi, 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 dule, se të komandojo. Po. Vedem të rego, kush nga fëmijët e shte ka njënë për shumën ku ti bënë supat e ndryshme? Po, në djali vogël. Djali në vogël e kështë ka njënës? Po. Se dojnë që i kështë mëshimin perfekt. Pse ti ke momente që nuk i bëhë gjurën perfekte? Jo, kemi, nuk të po, kanë fëmijët e vegjët, kanë një qikë teka. Atë e, për shtëm dhe kakaleci, si që jenë duke e parë, për gjithë e miqë. Ja, pra, kumurin në fillim, kemi shtuar kakaleci, dhe tashmë, Përzirë, Lule, ka për të? Ka për të. Ate, që ti më s'lodhë shumë të rishikusit e pa, ka gjore të këtu, dhe ti të keshë më kolaj. Më dhe zënjë, Lule. Falë dhe qështë në orë. Ja, pa ka në kumbojnë, specin, më pas, ka kalecin. Tashmë për jedhim kërpullën. Dhe më dhe jedhe, dhe e në dhe. Ja, pra, si shka ardhullë e sotë, në ka propozuar të recetën, në kam shtuar 2 ingredientë, dhe idete mija dhe idete gjullës janë bashkuar në një ide, dhe kjo është misionit për të treguar gjithë dhe ju, që nuk në ndivu që me kemi mundësia të bëjmë gjithë shumë të buka. Po, emocionet e gjullës nuk e dhe që e të shprehet, dhe për shprehet mund në vënd të gjullës. Falinderit dhe një lullet që gjithë e mundësin që erdhe. Përshëndesim dhe kolekte të tu. Falinderit dhe një ju, që me tuat. Ja, për. Dhe në barë, të shi rrugullohet me të penezi, me krirë se ka ujë, shte vedem pak krirë, se ka ujë makaronave, luem ujë, Ndërko. Se përhollim të tërin. Dhe, një të gjesë. Tashme... Tani mund të marrë?
makaronat, mund t'i jetë t'i gani. Makaronat. I ka lejmë të makaronat. A, që dhe. E fikim të zjarë i po. E ka lejmë shumë. Dhe me këto i fikim makaronat e. Dorë lejmë këtu. Mos hanshë, ma dorë këtu. Hajde lule, pse emocionohesh kaj shumë. Ti e njësh, kur kam pa më guzhin, ti fluturon. Po emocionet t'kan u përsof. Si për herë parë, me zotit. S'ke parë. Si për herë parë në televizion. Edhe unë kur kam dalë për e t'parë, lule, kam dalë për e t'parë, edhe unë kam pas emocionet. Ini të gjitha to. Se jemi dhe nga gjirokasa nga lule. Kjede. Kjama po jedhe mui nga makarona. Edhe në bëjmë lidhje, nuk u vetë të shikur, në hidhe të ganë, të shofi e gjithë të shikusit se që e të ganë. Ha, mosu të, hidhe të ganë. Ha, shtu, hidhe. Hame, ha, shtu. Ja, pra, Lulja e ka mbyt emocionet. Zdo gjithë, flitë të mamë Lulja se të gjohesh. Atër. Krip nuk ka nevoj, i dhe qipi për zi, të ashtë i të gjithave, lejtë zi, majda nozin dhe avash avash i nëzjejmë dhe të të në shpegurë dhe njërë se si i ke përë. Përme. Lulja me zi të gjohë i unë një të reshikosë. Që po thoje? Sa pi mbarojmë këto, duke zirë. Ate... Ti hurin e... Qa dhe jesh? Ti edhe majdanozën? Po, po, në fund majdanozën dhe ato. Atere, nërko, merë majdanozën grinë dhe nërko, duke gatuar, duke prerë, nga të rego se që kjo zjedhë dërë të ashtë. Ti themi të rishkuzve që nga ndjekin. Dhe dhe në fillim, muërëm mushëm të njërën në ujë, duke, vërë duke zjerë, sa po zinë të ujëtin e morëm karkalecin, e morëm e shiruam, edhe e shplajme pak ujë, në ujë, sa po shplam e vendosem, morëm prej më kunglin me kubike, kunglin, specin edhe kërpullat. Sa po imbaruan to, hudhëm të tigan, hudhëm specin duke ka përdisur pak, nga ka përdisur specet hudhëm kunglin edhe kërpullat, sa po edhe kërkalecin. Pastaj hudhëm i ka fërtisim mirë, sa po makaronat. Shtuam verën e barë. Po, shtuam dhe verën e barë. Dhe i odhëm nga lëngu, i odhëm makaronat për të zirë dhe aty të gjitha. Ta që krej majdanozi Lulja dhe jemi gjatë fondit që rritë të servje. Jemi Lulja, unë për saltoj makaronat, ja për ta shumë iq, e lidhim mirë makaronat. Ja për, bëjmë të makaron orikete, ku ma propozoj Lulja, që a kishe unë ishtova, ishtova, tha, do bëjt makarona me karkalec, unë i hoqe domatën dhe ishtova kërpudën, kumullin dhe specën. Dhe këshu bëjmë një recetë vërtet fantastike, nërko do të jetëm dhe kujdes të Lulja, të ndryshuem që t'i gani, se e kemi shumë të nëzet, se dipsem. Jemi Lulja, jemi që i më shumë. Më shumë? Po. Me vëdhesh të ju falë të ka? Majë dhe, gjithë shka ndodhë në klasë të këtë drejtë për drejtë. Dhe e përzi. E heqët. Ndërgohë. Atërë. Kjo ishte biseda që unë kisha me ju, zonja zotëri, ishte kënaqësi që ne gatuam të recetë. Në më thënë, propozoj Lulja dhe ne shtuam disajnë dhe tjerë dhe kemi nëzirur të recetë të mrekullueshme. Atëherë, Lulja, ka në momenti që ne avash-avash të servirim, marim. Shtë edhe me dhe nozën që e ke gati. Marë një pjatë. Edhe kemi dhe erba qipollina që në nëzirë. Si për duke të nëzirë të Lulja?
Shumë mirë, Shef Renaj. Emocionet vëndën e vetën. Atere, Lula, bëtu. Të shi makaronat i këtë libra. Serviri, idhe dhe këtë në fundë edhe. Të temi të një shkuzve të tamë, mirë pashë. Si që ndoqet për gjithë zonën zotëri, një makaron, o rikete me krakarez dhe me perime. Lula, dhe këtë me ndimë, në shtohet disa ingredien, dhe ne ndorim në këtë konkluzion dhe bëmë këtë recetë të mërhullushme. Ska problem, Lula, se edhe emocionet me shumë mirë ke. Atërë, shtoj baja me filje, kësime. Dhe jarën dhe erba që përbërme. I dhe dhe erba tjetër. Erba që përbërme. Atërë, pak dhe dhiri lulla. Dhe pjatë e onë është të gati për gjithi zonja e zëtërë. Lulla, se folja pak më zhënë dhe t'i e emocionove. Atërë, lulle, unë të falenderoj shumë. Dhe parë se unë të mbyllë të shi, duhet të bisedoj dy gjëra. Kur keni fluksin e punës atje, si e përbalon Lula? Dhe më thënë, je dhe më që mban të ganët, sukrat, je Diego, dhe më nga tërgoj një episod që ty të ka ndohë dhe më bëzhim. Jo. Edhe për kuriositet dhe e të reshkurësit, pasi ti e ke bërë shumë mirë të, edhe më sa po të mbyllë kamë, do të arëshirë. Falim dhe që krenari, por përbalon me keni shumë fluks punë atje, me supra, me pasta, të shumë të ndryshme. Por, ja dalim që kemi gogja staf të madhë aty që dhe ja dalim. Dhe, ti ke njëse do. Atërë për gjithë të reshërus, lullja nga emocionet, edhe i ke, du më thënë, shkon për në pazare që lullja mbledhë, du më thënë, mbledhë disa gjyre të lezeshme, lakrat e egra, mbledhë që ka në një gjithë, du më të fshatit, plus të gjyre që janë funetore, dhe ka sektorin e salatave në restorantet ati ku punon, dhe unë e kam parë dhe si si gatuan, si qa supra është të mirë e bërë, ka këtë guzhin e fëtote për suprat, i gatuan shumë mirë, për emocionet e sajtë bëjnë të vete, dhe ajo kishe qefëve që gatuan për fëmijët e vetë makarona o rikete, në thamë me krakalece dhe me domate, unë i thashtë do të eqim domate, dhe do të shtojmë pak perime shkute dhe bajame fele, dhe dorim në këtë konkluzion për gjithë zonja zotëri, duke bërë të recetë të mrekullueshme. Prandaj, ju them që për gjithë ju që e lullë në ndihme të moment, si në YouTube, si në drejtë për së drejti, atin i këtu, gatuem si bashku, kombinojmë i këtë tona, ingredientet e çdo recetë që ju në propozoni, jap dhe unë ingredientet tjerë dhe ne bëjmë të realizime të recetët të mrekullueshme. Dhe kjo ishte receta për ditën e sotme, me gjithë lullën, faleminderit Lule, faleminderit dhe ju zonja zotëri, mirë takofshim, mirë pafshim. Thank you.